Fillimi kur ne veç i izolum, ka vite që unë si kam hysht pisa shto për qefi. Prej shkollave poshtë deri në atë. Për zbulu shumë gjëra që se këm ditë që i kam shtëpi. U që kjo, u që ka dul kjo. Edhe me hasi me punu. E pastaj normal angazhime që i kemi për çdo ditë. Po edhe sot edhe çdo ditë, do më thonë mira me ato gjëra në shtëpi, me knaqësi, me drekë, me... Për me bo atmosferën shumë të mirë në shtëpi edhe po bëhet atmosfera e mirë në shtëpi. Mundet më bo, pasaj tjera tërma lexon filma, ka 100 mundësi muar këtu.